Bëhu i fort. Bëhu i fort se s'len zullumqare. Ti këte e dëgjon xhami dhe të knaqet shpirti. Ti këte e dëgjon xhami dhe je i kristalt në mendim. Ti e dëgjon këte në xhami dhe s'ka e ku i vok për mendim tjetër, po mas i del nga xhamia, s'len zullumqare. Qa kuptim? Fusi zullum. Nuk len ti mendosh të gjëra. Thojnë, po s'qe mashtrus, nuk e cëm jetë. Po s'bone intrigë. S'ha lidhje. Gjoja më e keqe. Thotë, s'ta thotë dosha me fjale, jo, po e bon me vebra. Thotë, ndërtoj e lumturin tënde, mbi gjakun dhe djerësën e tjetëri. Gjoja më e ndyrë dhe më e keqe që mund t'i bëjmë në njëri tjetëri. Nuk ta thotë ndoshta kështu, që janë borë më... Zgjute, ti nuk e ku... Por në vepra është këshu që ne ta ndërtojmë lumturin ton mbi gjakun dhe djersën e tjetrit dhe të familjes ti. Se kur ja fusim tjetrit fëmin, mbi gjozë dhe mdrog, në fakt ti e duke fitu, po tjetrin e ke shkatru. Kur ti rinis nuk je pas i lloj orientimi dhe i kthen kaotik, në fakt ti mi bot dëm. Andaj bëhu i fort. La dhe motër të bega tofti ma adhi zot. Bo i forë se padashje, bo e shikeq. Por zoti nuk ka dy standarde, zoti është i mirë, do në të mirët. Dhe, po da them drejt për drejt, dhe më zaharo kur, që në qofë se këte, në këte kohë, që deri diku, zoti nuk është në modë. A, po e them, deri diku, sepse elhamdulillah ka besimtare, besimtare, që i shkrijet zemra për të madhin Zot. Sa e di si është puna? Mund bësh një gjë sakrificë shumë të madhe, po sakrifica më e madhe është ndërtosh shpirtin dhe zemrën tënde.